Faleminderit më ndart. Na sot kena orë me ta dorëzu Chelsea në shtëpi. Faleminderit. Çe Chelsea. Faleminderit. Egzafsh. Faleminderit. Shëndet pas ndërtan e Gjermanisë. Që avon se bet. Ka orë më krafu më pëdrën në ka. Ka orë më krafu e. Me i doqe më ka. Prap jam me i doqe. Dhe për shëndes pas në halil me gjithë stafin e vetë. Shëndes. Gjithë shuk anë në banë ka janë që më kanë një muë, një fjallë të mië, kështë e ka për mua zotë, është për vdeft me gjitha të mijat e kësaj bote. Hena dhe bote në tjetër kështë kujmë. Nësa të kënë arë me jau familje Silcin, pohime e pasën familje në shpe. Jemi në fshatin Kravasari, komuna e Malishevës. Mentor bëty që është familja 4 antarëshe që kemi arë të vizitojmë. Ajo që ka përshohim në këtu kushtet jenë trauma, më shumë përmësojmë nga vetë familjarët se si po jetojnë. Por shëndetje, mentor. Shëndetje, për cëllim. A mund është më na folë dy fjallë që shpo jetojnë, mentor? Kaloj kushti që përshetje dhe vetë, për shazio të qërëzje, që të flemë, që të hojë, që të guhet e bon të dorë, që të në shparet, të kalohë kështë e papër që gjithë që la pjekë, më më ero, së përsa të matë ka morë, për unë a zotit është të kushtë. Me në tëra për në nëjësë? Jo, sensë për në jeshë. Se? Sensë për në smojë, me për unë se me në kësia me i do. Së kam vëllë e të kam, me për unë smojë, së kam vëllë e zba, me për unë smojë, me për unë shme dhe vizë, me shok, me nëhet, me shok, tur, të edhe me në gjendë mirë, me nëhet, më këtë atu me gjendë mirë, me të mojë me të mirë, me të këtë du ma që ke për masë, që për pohë, më nëmë që këtë ndihuat këtë, e nërvohë, zakë, visë dalë. A merë në ndimë sociale? Po, sociale marë gruja, edhe një për penzion e ma 75 euro, valohë, se të drejë për shanë zhukë. Valohë, për a doli, dhe s'për a doli, se vidja smukë që e vetë, ka e për shumë për zhukë, e ka po besë, nuk për bivë e smukë. Se unë e për veti, unë të pasadrefë, se të ta, më ka prunë gjithë burë, më ka njën dhe me autobus e me kakejt, më ka njën, më ka prunë veloj porë, më ka prunë për Ramazan, më ka prunë më haqë, mesh, më ka prunë minë, më ka prunë pasha zotën, s'ko me masë zotën ku shë volë, më ka prunë këta atë mirët, se që shë që për mështeti vetë së punë t'jam, së për më bënu. Që, që shpeshte një kushtet, bukën e kam së mu, për bazës nërgore, këj ma shumë zdin, se që din. Qysh t'i qitet? Ka njëherë kur pe kapa ja smuja vetë, a i për smujes edhe mund kapë, shka dje për zotit mirë se arë, po nuk pa mirë, dhe natën hu, po nga marak, herë dje, ta shkju ka dy edhe djali po tukna, qështë, me që të kushte, me se në të fali, ke që të fali i kam. As kam banje, as kam sen, po lypit mija me hangër me pina kanë prumë bëllë. Faliminirës pi krejt dhe ku shok. A bon sa dake se vop ju bon t'ju shkruf. Ma shumë po hikun për banje. Edhe vjevin. Aj, kur t'o mirë në le, kur s'o mirë në le. Krejt timi për tukë. Mollë kum pas t'mive mi bon një kashore buk. Si me tha një tava, një jem ek një dishka dy vua me ti një ashtin. Krejt, kur pështu një shumë zi, ku allë dhe kemi mytë me thmi, me mu me krejt, dhe për frëmave nuk jem ka mirë për ti me dimni që kom i. Ma shumë që thujnë pa bukë, se me bukë pasha zote, se ki asë një fjallë rena. Qysh ku mundë, bukë e shqeqerë, bukë e krypë, djata, dishka, me kalu, vetëm e smiljau, pa hangër. Për shka keni nevoj ma shumë? Valoj, për takë, haq po kena këtë ma lazëm jena për një shpi. E mani me që keni me bona jenë? Valoj tash me i me tjena, shka pe di. A ma ish men që më kena alë në rrugë një herë këtu me këta? Po, atër, po, e kon, me kon, me këzi, me kanë e kon këzi, këtë kom lollë fugullis ty. Thove, fugullis dhe vërës për masë, që kjo fugulli për së ndërë. Që të kom lollë, këtë kom lollë, që të nuk lollë, këtë kom lollë. Ma shumë t'jam nevoj
Pe de shpi, më baro, me i me shpi, s'ta thmi, më imen, se thmi a s'pëdi kjo, a ki a s'ki, vetëm s'mund, s'pëdi që me thonë, dhe zemë për me hongë me pia për një benzina dhe me marrë në 75 e për i loqët, për që i kam i loqët, e ke kërë me s'jolën, kërë me thmi, ma shumë t'i për një shpi jam pacientin, mështë. Në kanë arë më të një shpinë. Hamde, zërë të një për të, hamde, hamde më ju. Shumë shumë, hej, nuk bëmë kajtë, na e në arë më të gëzue. A, në faliminderi për juve, ju shpërblevë zote, e ju gëzot zote, kush? Po në animon. Mentorin a tha, fëmijët e vegjël po lypin kushtet e rona. Një iniciativë në Heidelberg të Gjermonis, nga disa nëzëns, kanë bledhë një shumë të parët, për me gëzu një familje me strehem. Iniciatorët i kemë me vete këtu, cilët të kanë dhonë amanetin e ty në përmes bankës në Gjermani, në kontat jetima o Balkanit. Dhe kanë shprej dëshiren me konë bashkë me neve në këta aktivitet, për me indjek aktivitetet unë ambi gjitha me i marë emocionet që ne i përjetum zbashku të kjo familje. Unë i kam dy me vete këtu, nuk e di kush kam e marë fjallën për juve, përshëndetje. Përshëndetje. Emri mbi emri. Ilas Dregjepi. Jem nga komuna Podujevës, punojmë në Heidelberg, Gjermanis. Jem prend të shkollës Shqipe Ditoria në Heidelberg. Ne ju përcjellim zakonisht për çdo emision që keni. Edhe me të vërtet shumë emocionuar si jem, po ndryshe është kur e shef në televizor, e ndryshe kur e vërtetën vetë. Si lindi ideja për kësaj iniciative? Pa lindi ideja mas pare herë, ne ju përcilim regullisht. Disa edhe jem donatorët regullt, disa her pas here, edhe tu e pa që me të vërtet qa për shef njëri këtu qëfar familje me të vërtet skamore, mundësit i kema për nga vëdym pak organizim, edhe ajo pa sukses shumë, nuk ka pas shumë mund, vetëm emrin e juaj edhe emrin e jetimat Balkanit, aksioni ka pas me të vërtet shumë shpejt i kemi mbledh, edhe dhashtë zote që nëse shkanë kështu, edhe vitet arshme të vazhdanë kështu, janë shumë të gëzumë që kanë mujtë edhe që ka është makrysore, dilema që kjo shumë nuk shkënë venin e duhur nuk ka. O shumë konë letë, si u përmenë emri i jetë janë Balkanit, emri juaj, emri i stafit tanë, se vetë njerën së mundë bë kërgjë, stafi jovi mrekullu shumë, me gjdo të mirë, me të vërtet nuk kam fjallë me shprej, si në telefon, si gjdo herë ku kam bisedu me ta, jenë konë shumë korekt, edhe në ka dhonë një farë emocioni që edhe në tarë me vazhduhe, e ne e dim që me të vërtit ka shumë, po pa mundësia është që nami gjithë ato familje. A mund ne i përshush në gjeni atë tua në momentet që jemi të familje këtë? Pa, që ka të thëmë, në ashtë ta një kohë edhe dedi konë pashkuhe, në shtetit jashme kemi qenë një farë masë edhe na, diçka kështu, por kështu që jetohet me të vërtit pe apo njerë nuk mund të besuhe. Sa jeni të knaqën me përzgjedhjen e kësaj familje? Jemi shumë të knaqën, shoqër zotit mas pare herë besimi konë të jo, edhe kemi ditë pa diskutim që nuk keni me zinë një familje që me të vërtet në tardhmen edhe ma shumë me pas vëllnet, edhe ma shumë me na bashkan gjitë, se kjo është vesh një pjesë e prindve dhe ishtë prindve. A ki me vequ dikën me përmen me emën? Me përmen me emën s'kisha dohë se jemi shumë, e kështu që një me përmen, jem në Heidelberg, Gjermonis, Dituria, është një shkollë shumë organizume, edhe nëse vazhdo në kështu, besoj që edhe në tarëmën kemi më konë bashkëpunus, është kako pse është e pa mundshme na me zirë dikonin, kur ju e gjoni, me qmime që na nuk mujme ato asë gjyshën e shpis me ndërtuat me ato qmime ju që i kini, të jedim të rekun para përsesht që shkon, kjo për neve shumë lehtësim. Në kemi pas disa organizime në të kalumë, po ma shumë kemi hupko me gjithë marë, me gjithë firmen, me punue,
kështu që na o kon shumë let paguje në gjirë logarin minhen, ju e menagjani ato s'ka diskutim absolutikisht që kjo ose tjera nuk ka shku vende duhar, ato asë që shkon menja dikujna. Një iniciativë shambull nga shkolla ditoria në Heidelberg, unë Halil Kastrati, stafi im, falëndrojmë gjdo kontribut dhënës duke startu me iniciatorët e këti organizimi, shala Zotit kur si hun. Lusim Zotin t'ju falë shëndet fëmive në zonësav, arsimtarve, prindve të gjithve, shala Zotit ju shpërblim, familja, parhaj nisja e shpisë rej. Donator, Zotë ju shpërbleft, atëherë ja bojmë parhaj zyrtarisht. Shkolla dituria ka dhonë 15.600 euro. 16.100. Shkolla dituria 16.100 euro. Pjesën tjetër i gjeni të publikuar listën e donatorëve. Faleminderit edhe fshatit që kanë mbajt këtë familje me gjëra ushqimore edhe me gjësën dhe tjera. Zoti kujt mos jap.